Ditë më parë, ndjekësit aluduan për një raport të prishur mes Kleas dhe Kjarës. Kjo duket se është e pavërtetë sepse Klea ishte e ftuar në mesin e familjarëve dhe shoqërisë më të ngushtë të Kjarës. Ajo ndau dhe disa momente ku shihet emocionuar, teksa e sheh Kjarën në vello, pra shoqëria e tyre duket më e fortë se kurrë.